E kemi me informacionet në dita jonë. Bosi i madh dhe themeluesi i kartelit të Sinaloas, Ismail El Mayo Zambada dhe djali El Chapos, u arrestuar në Texas të Shteteve të Bashkuara. Ai qëndronte në Arati për dekadash dhe konsiderohet si trafikanti më i madh i narkotikëve në botë. Në gjyqin e El Chapos në vitin 2019, avokatët e tij pretendonin se ishte El Mayo krye i vërtetë i organizatës. Ata akuzuan El Mayon se kishte korruptuar të gjithë qeverinë meksikane në mënyrë që të jetonte i lirë. Dhe për kapjen e El Mayos, DEA ofronte një shpërblim prej 15 milion dollarësh. Autoritetet amerikane thonë se karteli i Sinaloas është furnizuesi më i madh i narkotikëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryesisht kokainë dhe fentanyl. Kjo e fundit konsiderohet si shkaktarja kryesore e vdekjes së amerikanëve të grup moshës nga 18 deri në 45 vjeç.